Flogert, mirë mbroma. Faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit. Faleminderit. Flogert, sot Gazmend Bardhi ka sulmuar mediat me gjuhën e Berishës pas nxjerrjes së faktit se Lorenz Astopalli, drejtor i fushatës zgjedhore të Gazmend Bardhit në vitin 2021 në Elbasan, rezulton të jetë edhe administratori i firmës Kurum. Pse një reagim i tillë i Bardhit, duke sikur kërkon ta spostoj vëmendjen tek mediat për të shmangur skandalin që ka përfshirë Kurum? A ka edhe diçka më tepër në këtë reagim? Unë nuk i kuptoj Emiliano, të gjithë ata, madje nuk kam kuptuar edhe vetën sot në një moment, që filluam të themi logjikisht korrekt, por pastaj ha debat pjesa tjetër, që pse Bardhi mbron Kurumin, mbron ish shefin e shtabit tij elektoral, mbron administratorin e kompanisë, mbron edhe kompaninë tjetër, koncensionin tjetër doktorit në portin e Durrësit, që është i 2012-s që e kanë marrë gjermanët e kështu me radhë, që dyshohet që është një farë mënyre edhe institucioni ose pjesa e portit që ka bërë transportin e këtyre mbetjeve, dhe pse Bardhi po mbron këta dhe po sulmon median, po sulmon qeverinë e kështu me radhë. Është hera e parë që Gaz Bardhi po bën diçka që është e moralshme. Pra, po mbron ata që i kanë shërbyer. Ka që thjesht është, Gaz Bardhi dje i ka shërbyer si shef shtabi zotëria në fjalë, dhe ne e dim si funksionojnë shefat e shtabeve, e dim si funksionojnë shefat e kompanive, me sa duket e shefi kompanisë që ishte dhe shef shtabi ka ndikuar tek votat e atyre njerëzve që janë kryesisht në Elbasani, dhe pastaj nuk e dim se sa dorëlëshuar është treguar edhe në raport me paratë që ka lëshuar për fushatën e Gaz Bardhit të Partisë Demokratike. Në këtë kuptim, edhe pse ngjanse ironike, Gaz Bardhi po bën gjën e durr, mo. Gaz Bardhi po mbron financuesit e tij dhe po sulmon qeverinë si fajtore në një situatë ku dukshëm fajtor në fakt është kompania dhe pjesa tjetër e koncesionit në Durrës që merret me pjesën e hekurishteve dhe të këtyre mbetjeve të hekurit. Por Flogert, kur opozita është e lidhur me Kurum, pse Berisha është përpjekur që këtë skandal ta hedhë si bombë ndaj shtetit shqiptar? Po pra, për të mbrojtur atë që i financon fushatën, është ka që thjesht. Ore, palët janë të qarta, shqiptarët e kanë parë histori. Pra, kemi një kompani e cila që t'ju a rifreskoj kujtesën atyre që në ndjekin, që pak për para se doktori të ikte nga Kryeministri Republikës Shqipërisë, në 2012, ka bler 4 hidrocentrale në Republikën e Shqipërisë. Kjo është antikushtetuese. Nuk mund shesësh ti pasuritë kombëtare. Më kupton? Një kompanie privat. Pra dukshëm marrëdhënia e Sali Berishës me kompanin Kurum, është një marrëdhënie e cila duhet parë me detaje, duhet hetuar, sepse janë shitur prona publike, prona të gjithë shqiptarve një kompanie privat. Dhe sot që flasim, teksa dim këtë që unë sa po thash, pra faktin që kësaj kompanie doktori i ka bërë atë që nuk ja ka bërë dot asnjë kompanie tjetër. Dhe faktin që administratori kësaj kompanie është shef shtabi i Gaz Bardhit, që dje ishte me Bashën dhe Berishën bashkë sekretari përgjithshëm i partisë e tjera si këto, do të thotë që lidhja e kompanisë Kurum me Partinë Demokratike dhe specifikisht me Sali Berishën, që sot është bashkë me Gaz Bardhin, është e pasgjithshme. Dhe teksa shef doktorin, i cili sulmon kundërshtarin, qeverinë, për të mbrojtur financuesin, ose ku di unë, një antar të skuadrës ti 2012-ës që bënd të marveshje e shqitblerje të qmëndura antikushtetuese e antikomtare, nuk kemi pse abitemi. Doktori është një loj si gazi i sinqert, ose gazi është si doktori. Përse, kërish që është doktori a i që pleti pari dhe gazi që e ndjek, se më pëlqeu titulli ABC-s për gazin në raport me doktorin, që le një loj. Pra praktikisht, ata po bëjnë një të njëjtën, po mbrojnë një kompani me cilën kanë bërë marveshje
antikushtetuese në 2012-ën, me cilën kanë bashkëpunuar ngusht deri në shef shtabi në deri para 3 vitesh në zgjedhjet e fundit, dhe sot që flasim, kjo kompani që ka i problem të dukshëm jo me shtetin shqiptar, por me ligjshmërinë e kontratës saj, po e mbrojnë. Tani, se po i diskutoja me mik më herët, më tha i miku, ore, sa pse nuk e prish shteti shqiptar kompaninë me atë kontratën me Kurumin? Ky pra është problemi që kemi ne sot, Emiliano. Pse nuk i prish sot dot Edi Rama ose nesër kushdo qoftë kontrata që lidh shteti? Shteti nuk fillon kur vjen Edi Rama apo kur vjen Sali Berisha në pushtet. Shteti është vazhdimsi. Dhe në qoftë se nesër do prish një kontratë qeveria shqiptare me Kurum, fakti që po është prishje e një anshme, do të thotë që të humbasësh disa para. Tani këto parat që humbasi shteti shqiptar në gjykatën e arbitrazhit, në gjykatën ndërkombëtare, i paguan doktorit këto, se ne flasim për kostot, po ja pra këto janë kostot, flasim për incinerator, fjala vjen. Dakord, flasim për incinerator, po hetohet. Po këto qindra milione që mund të humbasësh në prishje një kontrate, dhe kontrata tjetër në Fjoger, duke u nisur nga këto që ti thua, pse Berisha atëherë ka bërë një kontratë të tillë, pra antikushtetuese, siç ju e theksoni, një kontratë të cilën nuk mund ta zhbëj apo është e vështirë për ta zhbërë Rama apo kushdo që mund të jetë pas tij. Por çfar biznesesh ka Berisha apo familja Berisha me Kurum apo ndoshta edhe vetë Gazmend Bardhi? Sot që flasim, Altin Dumani dhe SPAK kanë përgjegjësinë që t'japin përgjigje edhe kësaj pyetje që sa po shtruat ju me drejtë. Pra, kontratat e dyshimta, në kuptimin që si bëhen pak para zgjedhjeve këto kontrata që shitën 4 hidrocentrale, 4 pasuri kombëtare, lidhjet akute të Bardhit si sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike në atë kohë me CEO-n e Kurumit, janë të gjitha për të hetuar nëse a janë shkak pasoj, pra a ka ardhur e gjitha si rjedhoj e vendimeve dhe kontratave që qeveria e doktorit ka lidhur në atë kohë me Kurumin, dhe mandej duhen parë me detaje të gjitha lëvizjet e personave pran Partisë Demokratike, pran Sali Berishës, ata që kanë qënë në pushtet dhe në poste drejtuese në atë kohë, për të zbërthyer skemën e mundshme korruptive, se nuk mund të themi që ka një krim, nuk mund të themi që ka korupcion, se pastaj bëhemi një lloj si doktori, se vetëm ai i quan kriminal, drogaxhi, pianet, çfarë duash ti, me një fjalë goje. Nuk po e themi këtë, që ka dyshime të forta, ka dyshime të forta. Që ka dyshime të forta, që Sali Berisha që të merr me libër shtëpie përpara në çdo rast, sa herë nuk ka një marrëdhënie të ngushtë ekonomike politike me ty. Dhe në këtë rast, jo vetëm që nuk e merë me shkelma Kurumin, por e mbron duke sulmuar qeverin, e mbron duke sulmuar shtetin shqiptar, këtu lëvën për hetim, nuk po them për dënim me mëthet thash. Heto mo, heto, heto sepse të falësh të dhurosh një parë mënyre, 4 pasuri kombëtare që janë pronë gjithë shqiptarve, një kompanije pak për para se t'ikësh nga pushteti, do të thotë që minimalisht kjo duhet të jetuar. E kupton? Tani se çfarë kompanisht dhe si janë lidhjet me njëra tjetrën, në fakt nuk e di, nuk kam investiguar akoma, ndoshta në ditët në vazhdim do kemi informacione më të detajuara nëse ka lidhje akulte Kurumi e kështu me radhë, duhen parë dhe letrat e KQZ-s nëse janë dhënë donacione apo jo, dhe pastaj duhen parë edhe sa para janë shpenzuar në Elbasan, se duhen bërë gjitha llogaritë dhe nga kanë ardhur këto para. Po këto janë punë më shumë se mediatike, që ne kemi pjesën tonë të përgjegjësisë dhe du të bëjmë pjesën tonë të investigimeve, janë punë e drejtësisë. Dhe me që Bardhi ka dyshime se po e sulmon media, du të ketë parasysh Bardhi që ajo kompania Kurum ka dhënë para tek mediat plot që ta di Bardhi. Ja them unë po deshtë. Kishtë edhe kushte kur jepte parat në për media. Kështu që i lëmë të historit e medjave, sepse këta ka një stil gjithë. Në momentin që ju nëzirë disa fakte dhe prova që janë kunder versionit tyre, këta
ta bëhen agresiv me lajmë. Qëfa i kemi ne që themi që Filani ka qënë shefi shtabit tëmë? Është fakt. Pse ku është shqetsimi tu? Pra në këtë kuptim, kur fillojnë dhe sulmojnë mediat, pasaj kjo është barbare. Dhe e çuditshme, a di kush është? Sulmon median një person i cili është në prerin e një personi tjetër, që është doktori, që ka një media komplet fantazëm, në kuptimin ekonomik fjalës. Pra, kokra e, jo kokra e, pa kokra fare, një zonjë që prostituon atje matan, vjen dhe na jep mesazhe dhe mësime rreth virgjërisë. Nuk e di domos. Floger, dua të ndalem dhe tek një ngjarje tjetër me ty. Pas protestës dështuar para Bashkisë së Tiranës, Flamur Noka u ka dërguar një mesazh antarëve të kryesisë së Partisë Demokratike se në ballë të protestave tashmë duhet të jenë ata dhe jo më qytetarët. Çfarë do të thonë ka ky mesazh? Ma pranon keqardhjen time se mund të ngjaj si ironike, por është për të të ardhur keq që kemi përfunduar me një opozit e cila duhet që numri 2 i partis që thot deputetve amanore hajde në protest. As deputetet e vetë nuk i shkojnë në protest. Po eksakt pra. Dhe e di kush është, nuk është lajmi që nuk shkojnë tek Bashkia e Tiranës, që të kuptohemi. Se që është gomarlëk që shkohet dhe protestohet për ballë bashkisë, për një çështje që e ka spakun dorë, këtë e dim gjithë. Problemi i madh dhe lajmi këtu është që ata nuk shkojnë më as te rruga e shpresës. Dhe kjo në fakt, kur e thua kështu, të zëni një lloj befasie, sepse ne e dim që të paktën grupi parlamentar dhe kryesia e kështu me radh janë të bashkuar rreth doktorit. Po pse nuk shkojnë? Çfarë arsye kanë? Jo, që kanë të bashkuar vetëm për të fut në listat për deputet, sepse me sa duket nuk po e prish njëri plazhin për doktorin. Ha? Se ky është thelbi. Ndërkohë që doktori maksimumi merr rreze nga Taraca, deputetet e tij që presin të rifusin listë bëjnë plazh nëpër këto rezortet luksoze dhe pastaj pasi të mbarojnë do vinë dhe bashkë me doktorin do i qajnë hallin shqiptarëve që nuk kanë bukë të hanë. Domethënë e thon kështu se ky në fakt është realiteti, mund të ngjajë edhe për qeshur një moment, po në finale është tragjike më. Është tragjike që kemi një opozit kryetari të cilës nuk i përgjigjen as antarët të kryesisë as deputetët, dhe nga ana tjetër, ata që protestojnë për mospasjen, protestojnë për varfrinë të skajshme, si Këlliçi për shembull, që është udhëheqës, pushojnë tek oligarkët, të oligarkët e famshëm, atje ku janë çmimet e kripura, si thon këta. Tani, këtu nuk ka mender qofsh e mender si i thuhet ku të rri ky muhabet, edhe nuk ka pse të ankohesh pastaj nesër për rezultatin e zgjedhjeve, ku pushimet i bën palas të oligarkët, që i quan vetë oligark, dhe pastaj vjen dhe thua, ne po ngordhim për të ngrënë, shqiptarës kanë buktan, ti shëmim oligarkët, t'ja marrim pasurve, t'ja japim të varfërve, të bëjmë Robin Hoodin, do më thënë. Pra në këtë kuptim, dukshëm mesazhi Flamur Nokës tregon dëshpërim të madh, tregon çakordim të madh dhe eventualisht me sa duket një lloj përplasje ose një lloj nuhatje që brenda grupit doktorit do ketë edhe aty një tjetër çarje. Pra siç ka çarje ndaj nga Basha, që Ali Bey dhe shokët e tij janë po krijojnë partinë e tyre, dhe nga ana tjetër me sa duket ka bryla, se tani është luftë brylash, është merkato. Tani kush do hyjë te 30 deputetët që do marrë Sali Berisha? Hajde gjejmë 29 tjerë se një është doktori. Floger, dua të ndalem dhe tek situata në Kosovë me ty. Vetëm një ditë më parë, zoti Fatmir Limaj këtu në ABC News ka duke e konsideruar Albin Kurtin si një Jugoslav të ri, tha se Kosova në qeverinë e Kurtit ka hyrë në një eksperiment të rrezikshëm. Çfarë po ndodh në Kosovë? Pse Kurti është kryeministri i parë në qeverisjen e të cilit marrëdhënie diplomatike si me Shqipërinë, por ashtu edhe me aleatët strategjik
Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimin Evropian, janë në nivelet më të ulta. Albini me sa duket mendon që është seksi ti jesh kundër të gjithëve. Dhe ti jesh kundër gjithëve në një farë mënyrë tregon që ti ke një lloj fuqie që del përballë gjithëve, e kupton? Dhe sondazhet ndoshta i tregojnë që ai mund të mbetet majorancë. Dhe nuk mbetet majorancë në fakt, mendoj unë, dhe kam kritikë dhe për Limajn, nuk mbetet majorancë Albin Kurti për narrativën e tij, por për mungesën e kurajës që ka opozita në Kosovë për të përballur me Albin Kurti. Dhe këtë unë e kam diskutuar dhe me miq dhe me kolegë dhe me njerëz shumë afër në Kosovë që e ndjekin çdo zhvillim dhe kjo është një deficiencë e madhe që ka opozita. Mungesa e kurajës dhe e platformës qartë për të përballur me të, por për të rikthyer tek zoti Kurti. Zoti Kurti nuk ka bilanc, Emilian. Kosova sot ekonomikisht është e dërmuar si asnjëherë më parë. Me thirrjet e vazhdueshme për luftë Albin Kurtit, aty jo vetëm që nuk ka investime të reja, por nuk ka të huaja, por po ikin dhe ata që janë aty. Dhe mungesa e investimeve është rënje drastike e ekonomisë, është alfa. Ne s'kemi studiuar për ekonomi, po këtë e dinë edhe bebet. Në këtë kuptim, ajo që është selbi dhe që tregon që je patriot, është sa e zhvillon ti ekonominë dhe vendin tëmë. Jo a hapet ure ibrit apo jo. Dhe këtu Albini e di dhe vetë që ka dështuar në mënyrë spektakolare. Ju premtoj se do hanin me luftëriri sa po të vinte ai, dhe sot e kanë barkun bosh në qofë se do përdorim terma opozitar që i ka qef Albini, se si opozitar është i mirë, me qeverin e vetë vendosë. Në këtë kuptim, ajo që përbën Albin Kurti nuk është eksperiment. Se eksperimenti do të thotë që përdor një lloj formule dhe nuk e di çfarë do dali ose ke pritshmëri që do dali një përfundim i saktuar. Jemi në limit të kohës, diçka të fundit Flogert për ta përfunduar. Kjo është një formulë e dështuar që nuk i bën nder asnjë qytetari të Republikës së Kosovës. Opozita në Kosovë duhet të di se si të mundi Albin Kurtin, sepse Albin Kurti e ka mundur vetën. Ka dështuar me sukses qoftë me ndarjen përfundimtare nga ndërkombëtarët, nga aleatet strategjike, qoftë me ekonominë e Kosovës që e ka lënë në pikë hallit. Flogert Muça, kënaqësi t'ju kisha në ora e fundit këtë mbrëmje. Faleminderit ty.